Кое ото бе, ако не геме, ами сарат на GameCost TV, ќе сум ти лујт на Xbox, ме Гоген, ме Лисин, една ме Арвин, ја ти лујт паркур. Мој, ме ките зоки и кој чеп. Куш? Што? Хаде таш, о хабјен кси барда е. Кси барда хабјен. Чора, чора, кој косту ме ко батин. Е по напо не ве јо. Ха, лесичка, бо нек што мре? Куш ма ини? Чо, чо? Куш ма ини? Мо! Цапини. Цапини со кто? Варош. Ей, сај реке на Мерона. Ун дуер е рош да исташ? Ме цвар мотора, ена ту лючи тој. Ме цваре! Луник начин ја, шо се ја габија на си бар? Ма су губе бак дес? Ого. Ајде ма, ку ту... Че, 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 кум бети мотори? Че бумер вло? А инет? Куени? Шо палиди? Ооо. Ооо. Се копи. А е капет ју? Охо, кцева. Као орби? Пажу ми, блед. Остеја. Е, че кој лиси псе со кан дијет споди бур? А е ки коп ме серозитет че пунт или са? По. Е. Ооо! Е, копа, паша зоти не копа! Ооо, гагура! Јес! Е, копа, еле кто! Е, че ше боне, е трегона се. Веќ ме раен за да ќе уротен, бак! Те не е ли тата пошта, чеш? Чеш ме ќе уротен те поште! Те не е ли ти ќе уротен? Kur gjo së shtaj që apë nga prit ka qëtu e? Qësh me kalu këto mëre? Basë një 100 vjetëve e kalonjë. Me kalonjë që doj. Këtë marrë hezë pak. Qo rotëm? A e kope lisë? Jo. Bravo, Gago, e kope. A e kope? Ja. Puta që! Shko këthëm pas në hëtë. E, unë gulli ka go. A! Që të me bo këtu, a i ta. E, po që ka do të me bo, që do të me kalu, që shka do të me bo. Gje i morë vush. Shona aty vija. Shuj, shuj, yes! Veq je pi gaz më sasine. Ka për edhe qëto poshë zotë. Je pi që pi gaz që e në të që e në të bo që to. Që e në veq je pi gaz e. Ve që e pi gaz më sundal. Qa diku shu ka vjen? Dhe të fol njeri. Ku ku? Ku do të më ratash? O, zbon ej. Nuk bon. Ve që e pi gaz. Kape, kape, kape! Ve që e pi gaz burë. Edhe më të shumë të shumë të shumë. E! I që më të shkojë majtë. Qa dem pjetë sot. Lis! Qa ty, qa ty ki mungun? Dale videl, dale. Ku qka o zërë që të mëj motor me ra poshtë në pike ej. Se preka në lukin një që. A e ka apelis? Hajde tash. Shumë zërë kjo parkur. Po e fust. Qashtu. Hajde. Ku, ja, ej, kretë kini me kalu veç tu, paq. Po, po, normal. Sa herë e ki luqë ta, po, vetë vetë. Pasha zotën e para herë. Kërë, më saraj. Hajde, hajde tash. Kape, kape, kape! Po, më në masë i rosh, dhe i ka. Puuu.
Alo, se kryve Lisa. A një kini kalu që ta? Po ne e kina kalu, po këtu edhe... Këthes myti mësje. Alo, e në këthesa. Hajde, kape. Kape, mund është i kape. Kape, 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 kape! Mdoket e kapa! A e kape lis? Po, nuk... Nuk luhet jo, loqa jo, e leqet a... Jes se kapa! Për ta kryu, une ta na e luni, ju boli qka doni. E, shkojmë na mbetet ja ty mbas. E kalova. Bravo, bravo. Shkallin ki kalua to jaq. Bravo, qet, finish, finish. U kry, u kthym me nigar all ride. Jo, me që si pak pare që ke, gaga shkej me hunger book. Na po vazhdojmë, këshim qa po na preqe tu në aeroport. A jeni gati ju dytë për me hija t'i brenda. Kukuhu. A? Si jesme? Pianisim që po i brenda tash. Ku del të del? A? O, opa, e dzona këthese. A u gulla? Me desë ja fut, aj. E, me desë o ka njere mirë mi ja fut. Varat veç me ka nje. Qy? Kush... Qka u bo mërë vlo kështu? Kuku... Kjo ka ka labirin? E ka e të lis, a ta ka ongër maca guen a qysh? Jo, vonë këm i prap. Prap? Unë e zdi... Unë e zdi pse për maqet qështu second, first ka njerë për maqet. Ka njerë second. U knaqa në për qëto të u cilej. Kuku, ka erës që në kone për që si këthesav. Veq që mësu në për që to sende une. Kuku, ku më qiti mërë jashtë? A jo mirë mërë une, a jo më keqë? Zdi. Ha, po. Që ja futa, veç për cilëve që aty, që kupi u që nej. Qa me thonë atë që shmethira, tubin. Ceven. Ku me di qa përna pre tash. E kini aty një gjant për shumë të madhë. O, bre, jo, më ka qitë kret jasht ej. Ani dhe jasht do të me qitë. Po po miro. Du me thonë tash, ofër me e ko kene se i dyti ti. Unë i rreti jo mas. Për një me a, o, Lisi që rrë u shukat edhe. Që kjoj Lisi, kur jëmë të bo video, për më shelë gojën. Kur së jëmë të bo video, sinalet goja. Zdi qa o puna këti Lisi, t'i që? Halis? A për në spjegon? Që është të diqka? Video! Video! A e kom qëtë tenis zeqin, krejt e kom ekstra qëtu. U knaqem që tu një Xbox. Që tash që parë naprep diqka me ju... Me mungjit e nejte, veç më sëmë thuj që ka është e jomre. O, bac! Kuku që ka vjen këtu... Kuku! Do të më nalë njera dhe me këqyrë qëta. Kështu... Mirë! Kuku! Bac që tu kini me ardhë! Alo? Kuku, alo kako? Ne, o ka dalj e. Hajde që shtu qep, më shkojmë, rrethëm rrethë. Mos shojmë video, e. Mos shojmë video, e. Jena të e lujt. Lujt ju, a? Ku, jem të e lujt mapin rruga për Mars, e. Video. Kuku. Tu unë gjitë në Mars, jom. Grejt drejt e nelte, ishala muj mi aqilu aty. Ku, si qiri ku ka kështu të nejtë e mund gjitë e. A për gjitë e shumë qiri, a? Aha. Lisi ngullet. Ku, po mdoke të se më të grua drejtë që të ashe. Këtë e nejtë e, kërë mbrinë. Lisi nuk folë se ka më saferë. Vesh më së më thuj se...
Cucu cuio mie. Ai de pac, de pac, de pac, de pac, de pac. Mo! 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 Mă zbier! Gitu te nelte! Ce aștu? Mo, mă zbier! Frâie! Bravo! Cucu! Oh! Sonelte! Ai eri tu în gitiu? Na tu! Una cu roș nu e! Cucu! Ișo la bimir unești tu! Që ku ka ka... A i me ra poshtë. Inshallah nuk i bi aeroplanit për mbi. Ha? Kresore e veç mos me kërsit kjeri. A, pështova, shumë mirë. Ti ka jëmë që... Inshallah veç sen... Inshallah veç sen dy lapa e... Me sen dy lapa mbetën. Uuuu... Qa kjerë, bre? Pak, ju m'kan të arru ka ta atje na. A jeni ju pe dhe ju që tu në cefë? Krejt të rejt të dush, bre! Krejt të rejt të dush, veç onash shko, apë kupton, mos shko drejt, shko u kështu, onash. Tu në gjitë. Po, po. Aj, aj, virus. Veç që ti nejt të ruju se... Profesor, se me hitë. Po dhe? Profesor GTA. E, do të me të mësu pak se të në thush, qka kjo? Qa u po kështu? Kuku... Qa ndodhi, bravo, po ku? Qa ndodhi? Kuku bat, kuku bat, kuku bat. Qa të nejt mund është mungull në se? A ta kohën dhe mungull? Ma mire kishë bo një live stream se një video. E video? Video. Live stream deri në shkurt, të blokum. Nuk kur nuk kryt video. Video është... Tu bo live streami i blokum deri në shkurt. Sa mëre? Zdi. I don't know. U desh, u desh në video. Në video? Në goma. Jo, e shmar. Hin mëre first person që shtu? Psa, e hit i first person, ha? A? Mirë t'karon mend aty. Ruju po vill. Ruju po vill. Mama ekspl... Mos eksplodo! Mos eksplodo... Mama... Bravo! Kuku që shkom pështu e... Së ka të në atë shku të rejta? A të bo krejt një, ha? Po dhe? Të në e të shku, ta që se... Qa të mërëm tu... Ah, kuu... O! Kako, hinë dhe ti? Tash kjo mundet me i spectate, basi sajna jena me motora. Spectate, valla nuk i e, që ma një invite në daqë. Hin, hin, hin. Hin edhe jep në i notët. Po të ngutë si morë burë. Ka o lisi morë burë, a përshaj që shukatet lisi ga kërë në video? I të jam. Edhe një lap është. I dyti ja. Qysh? Që e rrë unë... Ha! Ha! Që ka u borë, bërë? Ka t'i rrashe... Jo, jo, jo! Pa mdo me ra pineltit e... O pet me ra pineltit. Unë e përparën... Unë e përparën herën ashtë... Invite... Send invite... Send invite... Hajde edhe njerë që të rrugë për marë s'ta kryme dhe... Hecim... Qërej! Fuart dek mi tej! Hina unë opet që aty të nelti jëm t'u hi! Një me ka njerë të na... Nuk di njerë jam të shku të poshtë da të nelti! Të nelti! Petë po më cilën vend! Ishala nuk ngullë në atë... Ku që shëm të shku kështë? Kry vam doke! Bra! Unë jëmë t'u ju afrua sajna... E ku jam me... Që shpo do këtë njëme... Si pas strategjisë rokoko... Ko mungullu në ato të nelte... Kuku...
Ce, o ca vien? Ce fac ce ești tu, a? O ca vien? O ca vien? Vazhdo, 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 vazhdo! Bravo! Vazhdo, vazhdo, vazhdo! Mosunal! Yes! Çfarë të kryemi te? Çau bojo? Shumë e kom kryu, veç këqëre që shtu. Ku... Qështu ka bjen krejt te një zeqi që shtu qa let. Po mendoja se e lojmë të flyturu. Ku... Les ka je, a e hi rrugës për Mars. Hina këtu në cev. Në cev, mirë ja ki bo. Qau e, qëro, pe. Bravo. Oh, qështu kom kërsite. Shkojm që tu po afrohet, tu të finit të. Finishi po afrohet. Edhe vendin e parë. E nxen. Teni zeqi krëm. E kryn qëta. Bam. Shok, ma mërmendja se u ka pëlqyq kjo video. Mos harroni me bo share, like, comment. Edhe shihem video në ardhshme. Faleminderit shumë që e këqyre që të video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me napo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pa sa ju ka pëlqyq kjo video, prekeni like edhe bëni një share. Shihem.